لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك Mestinia Pukë organizojnë në xhamin e Kodrhanit ligjërat fetare në kujtim të natës së madhe të Israsë dhe e Miraxhit. Nata e Israsë është ndërnetet e dalluara në botën islame për vetë vlerat që ka ajo. Pas faljes së namazit të akshamit nga Leonard Kopani, mëftiu i Pukës Gëzim Kopani mbajti ligjëratën kushtuar natës së madhe, po ashtu uroi dhe besimtarët musliman. Këndruar besimtarë, por jive natën e madhe, natën e dallume të Israsës dhe Miraxhit, natë e cila dallon për vlerat që mbajnë vetë kjo natë, si shenjë dashurie, respekti dhe sigurie që Allahu i boni profetit tonë të dashur, Muhammed Mustafa a.s. Nata e Israsës edhe Miraxhit është një natë e dalluar për vetë faktin se Allahu ja boni këtë dhurat profetit më selam në një kohë kur ai ishte mërzitur dhe Allahu e gëzoi atë me këtë udhëtim. Përveç udhëtimit, Allahu i dha profetit Muhammed tre mesazhe: faljen e pesë kohëve të namazit, ajetet e fundit të surës Bekare dhe faljen e gjunave të gjithë atyre që besojnë dhe adhurojnë Allahun. Netët e mëdha janë lajmëruese për ardhjen e muajit Ramazan, ndaj muslimanët fillojnë përgatitjet e tyre shpirtërore për pritjen e muajit Ramazan.